Jemi me emisionin Sporton, dëgjuam pak më gjatë muzikë, patëm mysafir nga futbolli, nga futsal, edhe është koha që të flasim edhe për basketbol. Sot kemi fut tre sporte edhe tre intervista të ndryshme. Me mua sot është Bekim Magjuni, ish basketbolist dhe tash trener, dhe sigurisht që do të bisedojmë për listën e publikuar të kombëtarës e Kosovës në basketbol para tre ditësh dhe gjasat e kombëtarës e Kosovës për ndeshjet parakualifikuese që presin gjatë muajit korrik dhe gusht. Bekim, faleminderit që ke ardhur dhe që na ke ndërru, je mysafiri i parë i basketbollit në Sporton. Më vjen mirë shumë, jam jashtëzakonisht i privilegjuar, posaçërisht në gjithë studio ka qenë të bukur, që jam hera e parë në Urban FM edhe jashtëzakonisht e këndshme. Faleminderit shumë. Do të flasim kështu shlirshëm për basketbollin, por për gjitha sportet këtu në Sporton. E thash arsyeja pse do të bisedojmë apo ajo çka tema që është e basketbollit ka të bëjë me listën e kombëtarës së Kosovës. Fillimisht kemi një selektor të ri i cili vjen pas një suksesi me kombëtarën, në fakt me ekipin e PES, duke shpallur kampion, edhe pse erë në gjysmë të kampionatit. Arriti të shpallet kampion dhe pastaj duket që bindi drejtuesit e federatës me ofru edhe kontratë kombëtare Kosovës. Fillimisht ju ka pakët lëvizje, pastaj do të flasim pak më specifikisht për lojtarët e përzgjedhur. Tek na janë edhe si është, tek na është e çuditshme jemi ne si njerëz, na i privilegjojmë edhe i miqsojmë trenerët e huaj, trenerët vendor pak a shumë miloj manësh. Megjithse justifikimin nga ana e federatë gjithmonë ka thotë nuk kemi trener, nuk kemi lojtar. Po kjo lëvizje që e kanë bë federata jonë është për të përshëndetur, po që ose është afashkurt, po më duket që nuk ka asgjë për kësaj punës, si ata përpashëm që kanë qenë. Unë mendoj që ose duhet me pru një trener të huaj, atëherë duhet më konë synimi afatgjatë. Nuk mund është lëvizësh me një vjetë, të lypë për sukses, këtu e ditë edhe performancën tona që kemi në teren nga lojtarët vendorë. Pa diskutim sepse vjen një filozofi e re trenerit, pastaj vjen tjetra, vjen tjetra dhe shumë vështirë me edhe lojtarët me kapat ritmin. Në thash do të bisedojmë pak për edhe për listën e Kosovës. Kemi një naturalizim të ri, bëhet fjalë për Dominik Artis dhe ajo çfarë është një ndryshim ndoshta pe hirave të kaluara është edhe ftesa e një basketbollisti të ri Shëndret Llapi. Si e ke pa këtë 17 që sigurisht e ke pa edhe listën e plotë që është publikuar edhe në faqen zyrtare të Federatës së Basketbollit. Si shta edhe parë si janë filozofia e trenerëve të janë të ndryshme. Normal që çdo trener i ka atë filozofinë ose kyçin në përgatitje apo seanca stërvitore dhe me kombëtare, si sa që është treneri kombëtarës. Është mirë me pas rësi, po paraprakisht duhet me pas edhe veçoritë, që ose duhet me pas qaj lojtarja ka pas minutash në për klubit, ku ka lujtur, ose veç ndrimi nga klubin klub me një performanse e trenerit me marë. Unë e përsho edhe mungesa tjera që janë aty, unë e përsho mungesa në Zikicit, Artajdarit, që unë... Artajdari, për informacion, duke që ka kërku të pak në kështën informatat për një obligim familjar, duke që ka më bëbë babë, nëse nuk apëj, mund se ka qenë një diskutim shumë i madhë për këtë punë, një basketbollist që e sillë e riktheu titullin në pej, më falë që ndërprej, a veç deshta me plotësu se informacion. Po, në dëgjova dhe unë këtë informacion, po, sa është ashtë i vërtet, sa është e vërtet, nuk e di, po, pavarësisht asaj, një lojtar që kom bartë si klubit, ose klubit basketbollist peja dhe ka qenë fitu si kampionatit, që qaq letë me lonë me abstenu, po mdo këtë nuk është e logjeshme për mua, si trener, dhe kisha bo që mos që me asistu që më konë prezent në qëtë evenement ose qëtë gara që do të ketë. Po pavarësisht asaj kjo liste që është, unë menoj që duhet me pru plet mjaft të rësi, po problemet janë të mahershme. Unë menoj që edhe qëta që është munges e fondit lojtarë vendor, na mundëm i naturalizu sa so dusht e lojtarë të ujë, po barën kryesora pe duhet me pas lojtarë vendor. Praktikisht ne prap kemi naturalizu një lojtar të pozitës një, teksa unë mendoj që kështu tradicionalisht kemi nevoj për një lojtar dëgjata apo të pozitës qendër klasike, për shkak ndoshta edhe të kësaj pjesës fizike që nuk kemi shumë gjatë si popull nëse krasojmë vetëm me Slovenin ose ndë një shtetë këtu për afer që ka një gjatësi kështu naturale të vetën. Dhe më thonë në pjesën e qendrave kemi, ose që është listu kjo list, list shoshi, cili ka pasur vitet e fundit kogja probleme me lëndime, pasaj kemi Gzimorinën, Dardan Kapitin, një basketbollist që pëlua në Amerikë, në kolegje, në fakt,
në rangun e dytë të kolegjeve, Fesnik Rugovën dhe basketbollistin pra Shëndret Llapi. Si është këtë, a është kjo edhe një gabim, sepse me sa mboj men, unë vetëm në fillim, me kemi pas atë Amerikanin Dolleman, po dhe nuk ka qenë një qendër klasike, mund të thëmë një pozitë katërsh, pra nuk kemi pasur asë njerë, dhe në më tani me provu pak me ndru, me marrë një basketbollist gjatë, kemi pasur Divine Miles, kemi pasur disa basketbollist tjerë që kryesisht kanë qenë fundor. Mendon që është dashur pak në këtu me buni? Pa të jemi se qërë nuk i di preferenca kujtë janë këto. Të me thonë një ose treneri ose federata, varsisht fondi, ku e kanë të liru me lujtë kërkesave atër, nuk i di me të vërtet këtë. A më në preferoj një jetin sensi të janë që unë kisha, synimet ti me kisha qenë një qendrë klasike, që unë muj mendoj që është një ishë në pozitë një ishë dyshë, për mdo këtë i kemi jetë zakonisht lëtarë në performansat mira. Së më në me thonë performansa Euroligës, po për një kampionat dignitet, dignitet shumë, unë mënoj që e ke. Po, do thotë në pjesën që me të regu komplet lisën, tek playmakerët janë Dominik Artis Pra, Valion Bonjaku, Dardan Berisha, Mikalet Musiq, Altin Morina dhe Musab Mala, ndërku si basketbollist që do të luajnë në pozita 3 dhe 4, Arjan Qallaku, Drilon Hajrizi, Erion Kastrati, Miriton Ismaili, Ron Ukaj, pashtu një tjetër ardhje prej kolegjeve amerikane, dhe Mohamed Ali Anjeva, pashtu i përmenda dhe pjesën e qendrave. A është si pas te trener duke u bë dhe scoutingu i mirë, unë përshamu personalisht kam interesuat disa basketbollistë në disa shtetet e tjera, ku ndoshta me nëj form, me ndë një ofertë mirë, mundem me afrua dhe lejtarë të ri që më ndru, se është një kohet gjatë që jenë këta basketbollistë që posilën në rrëth komtarës. Po të jemë si qëndë këto emre që i përmende krejtë jënë, edhe që po është edhe në listën e komtarës, po më duke në për klubet vete nuk kanë ku me ditë qëfar minutajë. Edhe pas Drilon Hajrizit, Dardan Berishës, ta tjerë paka shumë nuk e ka një përvoj që mundet mi jep në i cilësit ma dhe të lojës. Me këtë me gjithë respekti, ata janë zakonisht lojtarë të mirë, po prapë se prapë mendoj që të duhet mu bazu paka shumë edhe të klubet, që këta lojtarë që janë perspektivë që menojnë në të armën, kontarja, po klubet, duhet mi jep vetit pakës ma shumë lojë, minutash. Do me thonë minutashat gjithë shka, edhe lojtari formohet vetëm kër ka ma shumë minuta lojës. Pa diskutim, kjo e bon, ndështë në trening mundet me qenë ma i mirë, po është loja e që e formohet në lojtarin. Jemi të folë për lisën e Kombëtarëve të Kosovës në basketbol, krejt kjo për ndeshët e para kualifikimeve për Eurobasket 2025, dhe në këtë fazën e para kualifikimeve jemi në grupin H, bashkë me Zvicrën dhe Danimarkën. Sa një kualitetin e këtyre dy kombëtarëve dhe a mundemi me ju bë ballë në dy ekipeve në fjalë? Prapë me sinqeritet plot duhet me folë këtu. Vetëm me sinqeritet jemi këtu. Se duhet me kon pak edhe real. Edhe Danimarka edhe Zvicra kanë jashtëzakonisht një kombëtare të fuqishëm të fortë, që mos i përmendni veçë emrat e cilët janë Danimarkës e Zvicrës, po unë mendoj që fitore, po neve kishtë një suksesia zakon shumë i madha. Po, prapë se prapë, na duhe këto me performu, që ose mu në minzirë të mirat e të gjithë lojtarëve, me pas një rotacion të madhë fondit lojtarëve, po besa edhe për me menu për të armën, se që kjo edhe që ose nuk kvalifikohem, atë gjithë është të re për neve, po këtu në viteve që 20 vitet e fundit, na s'kela mujtë me bu një top lojtarë. Tuke unë apet duhet të kthehem në ato që duhet paka shumë edhe me fajsu klubet, synimet edhe aspiratat e tyne janë të jenë kampion, jo të formohen lojtar, po kur me 6 lojtar ki të huj, apo 5 lojtar të huj, është jetë zakoni vështirë që me depërtu lojtari vendore dhe me pas një kombëtare të fuqishme. Natyrisht që për lojtarë vendore dhe kryot edhe kombëtarja fort, përmende që pjesën më të madhe të kampionatit që kemi pa ndoshta pi një prej kampionateve më interesante kemi pa si ka përfunduar seria mes PES dhe Trepqës, po siç e tha Bartsi kryesor kanë qenë kryesisht lojtarët e huaj, edhe tham edhe para se më fut direkt në intervistë e tham që janë basketbollistë që janë një kohë gjatë dhe jemi në prag se më thon të ndrimit të gjeneratave, nëse nuk arrije, dhe me thonë, mundet me kuptu sigurisht mas një ose dy ndeshjeve a kemi apo jo gjasa me vazhdo tutje, a du të me anis me u bo ndalë nga ndalë ndrimi gjeneratave mi u japë, pak të në apsirë, ani pse hupim, po besit që diçka tjetër do të fitojmë mbrapa. Po më pësëpari, një kisha drejtu klubeve. Në drejtu klubeve, se klubet e në ata promotor
edhe një suksesit i një ekipe, po me aspirata dhe synimet normale, jo të mdhaja që do më zdo shmu kon kampion. Po në menoj që gjdo ekipe jo në Kosovare që është këto që jenë 8 ekipe që kemi në Super League, duhet me qëtë së pako më kom 3 ose 4 lojtorë bartës kërësorë të lojës. Na e dimi në region për rrëth neve, existojnë klubet që janë apo 2 apo 3 lojtorë apo 4 ekipe që janë të fuqishme, ato tjera janë me fondet lojtorëve të vendorë. Dhe që shto formonë dhe zhvillonë dhe masën e vjenë të një komtarja e mirë. Ekipe që janë ajde të suseshme, këtu ma trofeshme, Prishtina, Trepqa, Peja, pa hajde të cekime edhe bashkimi, këto paka shumë unë vetit mi jep një farë komoditeti. Po, ato kipe tjera duhet më fokusu dhe më bazu vetëm në lojtarë vendorë. Po, që se na mendojna që veç çdo ekip duhet, se që rasti konkret është e Rauvecit, Rauvecit faktikisht në pjesën e partë të kampionatit rrë prej Super Ligës, a i tentoj kje dhe bëjke që mos që ekipa Rauvecit me marë lojtarë të huj. Edhe qështu ka qenë edhe me ekipe tjera. Nuk e shoh të arsyeshme ajo dhe duhet që ky mendim edhe qëndrim brenda për brenda klube më ndryshu që më zhvillu pak lojtarë të më shumë. Natyrisht kjo është dashme qenë, si që thadhe ti, si më thonë pjesë përbërse e klubit që me mujtë me zhvillu lojtarët, a mundemi me pas të paktën siç e tham një ekip siç është edhe nëpër rajonin, ndoshta për tek soi katërsh ose madhe që ndoshta këta që s'kan minutazh me mbledh me buni far, ai them all start vendoreve, edhe këta masanej me padin, sepse ndoshta edhe për shkak edhe sponsorizimit, kjo është një përgjigje që ta bojnë drejtues klubit. Ne përgjigjemi me rezultat, si më thon, ato investime duhet me kthy të paktën me rezultat. Pa klube profesionale unë mendoj që në klube profesionale ekziston buxheti i seniorëve, buxheti i ekipës parë 10% shkon te kategoritë të reja. Te na është e kundërt. Te na e kena ekipe që fare nuk e kanë kategoritë të reja, fare kërkush nuk kujdeset. Për ta, fare nuk... Unë e di që unë e cek i hoptas që për ekipa e Trepqës i ka jashtëzakonisht dy lojtorë fenomenal, edhe asë një moment s'kam pas mundësi po foli të rritë. Që kjo generata që duhet më ndryshu, asë një herë s'kam pas mundësi të paracitë në dignitet shumë, për arsye se kam pas një minut, apo 2 minut, apo fare, apo veç e kam mursh numër në 12 të ekipit protokollit. Dhe më thënë që kjo ajo duhet taj mendje pakës më ndryshu të drejtor të klubeve, apo të pronar të klubeve, që sa do këdo janë egziston mundësi tjera, unë e di dhe për para, kur kena ushtru viteve, 90-ën, para viteve 90-ën, klubin eve nga ka mësu nga ka qunë kape ndryshën në basketbolit. Dhe më thonë, ti duesh mi stumilu disa ata të jem, që dhe me arë një farë forme më kone, dhe ajë njëherë lojtarë i mirë. Pse me na pagu lojtarët, ose me naturalizu lojtarët të hujtë të bojmë Kosovare me pagjeset astronomike, në fakt nuk je për fare... Edhe me mu shko gjatë nalt, nëse mu me të më kështë. Mu shko gjatë nalt edhe e shetë që ta e në motë hargjumë. Bukalisht të në tërgjumë. Një me mora tenzionin e fundit. Tenzion dhe ku s'ka shkushkon, hajde po vikë të po marrë do parë. Dhe më thëmë, pse me e bo qatë fejvër, kur kena lujtarë vendorë, që një zakonisht perspektiv, më në mënoj, veç duhet pakës me e pështytje. A i takon kjo politikë veç klubeve, apo duhet edhe pak një shtys me po federata? Më bojmen që ka qenë më erët një regullë lojtarë me pas një minutash... Formalisht, me pas një minutash që me thonë caktume, të detyrume, po pastaj u hek edhe ai rregull. Po nuk pat ndoshta as ajo nuk pat në far suksese për menzer pas publikse, nuk ka shumë kohë gjatë që ka qenë. Kjo është presioni i klubeve ndaj federatës. Presioni i klubeve ndaj federatës që aty ne zdojnë, unë kam dëgjuar dhe rastin që ata kanë paguar dhe dënimin ka 500 euro veç. Po kanë ndodhur unë. Kanë ndodhur ajo që veç sa me lut informacion të hujve, pa u inkuadruar një lojtar. Po duhet që kjo politika pakës më ndryshu, duhet njërës pakës më konë me ndje hapun, na menojnë për këta fëmijët, do me thonë kretë që kjo është për këta djemë. Pse mos menaj të këta djemë, se këta djemë mos më zhvillu, mos më konë dikur edhe ata. E jo si për shembol lytari, Arjen Kastratik, Zimorina, u desh më zhvillu në Sloveni, masë ne më këthy të këne. Do me thonë ata kanë mujtë më zhvillu, do me thonë që kjo konë politika se ata janë kanë lujtë si lytar vendës, vendor. Do me thonë duhet edhe me pasë anë që të qëllim, duhet me ta djem një kuadru, mi je pak ma shtypti ma të muaje, po sot që klubeve të masën edhe federata
unë të aty me bo një punë madhe, mu angazhu, edhe me ardhë, ma sëne më smenu fare për komtare. Me pas mundësi me zgjedhë, me pas vështërsi për me zelitarë më njërë, kjo kishë me qenë... Pa, unë e kisha si gjuru edhe pakës po, na, edhe me pas edhe komtarën A dhe komtarën B. Po, që me pasën që me eliminu të e kishë, ja zakonishtë lëtarë tjertë që presin ose kanë dëshirë mu e kuandrune, në komtarën A dhe s'kanë mundësi atër komtarën B është ajo edhe masanej, mundët me pas lëja misore nëse të regojnë që ashtë. Po. Është, jam e tyre metoda shumë, po zarë angazhimeve të ma brenda federatës edhe nuk kanë mundësi edhe hapësirë me buat. Bisedum pak për këtë pjesën e lojtarëve të naturalizum edhe që pojezojnë edhe vendin e një lojtarit vendor edhe pastaj përjepet mundësi me marrë edhe një lojtarë të huj ekipit. Po flasim të Superliga, po ajo që ka mu më dohet ndoshta pak interesantër që në ligën e dytë ose ligën e parë që shdojt që e pas Superligës dhe aty këm po në disa prej ekipeve lojtarë të huj. Unë për shumë këtu me bu një ndalesë, më shme pas asë një lojtarë të huj. Asë, dhe me thonon, asë që është me gjithë respekt nga Shqipërisë, asë ma Gjdenisë, sepse ata mundën me u zhvillu në për ligat e tyre vendore, edhe liga e dytë me qenë 100% vesh me lojtarë të ri, se e dim qëfar entuziasmi ka basketbolle, në fakt ka pas prej mas luftës, po duke që tash po mendoj që prindët e fëmijëve jënë të orientu ma shumë ka futbolle. A din si është, në menoj që nuk jam kundër naturalizimit, po me naturalizu një lojtarë, duhet më kohën 2-3 herë ma i mirë se se që kjo që kemi vendor. Dhe me thonë, pikës pari duhet me mendu në atë drejtim. Po që se menojnë veç hajde të mushim edhe këtë naturalizim edhe këtë atë e qabonëm. Ne apet e favorizojmë një lojtar, po kualisht se nuk i ka kualitetet si lojtar që kemi. Janë kualitetet e njëta. Po që kjo është e që duhet me pas pak ndryshimet e mdoja, po kreti ta kanë klubeve, dhe me thonë klubet e në ata promotor për zhvillimin e lojtarve të rritë sa dojnë ata. Tash dume prek edhe pak një tem të pjesa e lojtarve të rritë që përmendëm, po ishe që prej, normalisht prej pranimit në FIBA, të gjitha kategorit jënë duke lujtë në kuadrë të edhe kualifikime dhe disa kampionateve cilat i organizën dhe FIBA si Division B e cë kështu më radhë. Sa ishe gjeneratat e reja që jënë duke avansu të në basketbol në Kosovës. Paka shumë edhe pse e thash që gjithmonë një interesim edhe në publik e ka pasur basketbol i viteve të fundit, ndërshta me ato që ka përshuim në futbol, fëmijet për me jënë duke mendu më shumë ndërshta ka futboli me u... Ata që dojnë me sport me u marë. A ka, a është duke u bë punë e mirë me gjeneratat e reja, ti ke qenë pjesë edhe në fakt e ki edhe klubin që punën me gjeneratat e reja. Si është nga këndijat? Po, futbolli duhet me qenë si qenë. Futbolli është sport nëmër një. Gjithë kanë botë edhe të këneja. Edhe të këneja ashtu, po basketbolli është me njerë mas futbollit. Madje, më falë që përrejnë, unë mendoj që shumë a shumë jënë bujë investime në basketbol, për shumë në futbol nuk i një lojtar që ka lujtë për shumë në Premier League. Ndërku në basketbol ka pasur një lojtar që ka lujtë në NBA. Mora vesh një shambull konkretë. Po, kena pas Kosovar që ka lujtë në NBA, asë në Euroleague. Kena lujtë në për këto Eurocup, Euro Challenge, këto liga, po nuk kemi që pas një lojtar. Unë mënoj që ja zakonisht edhe puna me gjeneratë të treja duhet pakës edhe kushtet mi pas ata trenerës, ato klubet që janë. Na përbollëme problemet e shumëta. Zhvillimit e seancëve stërvitorit, limitu me orë, të krejta jo. Dhe me thonë, na jemi të balafaqume një problem që na shtandera janë nuk kanë kësi probleme. Dhe me thonë, masan edhe suksesi është e ta shumë e shpesë se tek ne. Na pakës, unë e vetë thonë, pakës që se vjen nga shkolla ime një lojtarë cilësom në mirë, besom unë e se një parë, qyri qatë djallë me akomodu me rahatu jashtë. E vetë me jashtë syrë, se është puna me ta shumë ma sistematike, ma ndryshë, kushtet, mundësia e krejtë. Na kena pas raste që i kena që disa djemë jashtë, që jashtë zakonisht kam pas sukses, po një kësisht nuk kam pas durim. Në me thonë, suksesi për me arritë, më konë një lojtar i sukseshëm, jashtë zakonisht egziston sakrificet e mëdhaja. Pas lojtarit, që ashtu edhe të familjes. Pra ndaj duhet të kryo gjithë që ka mu kombinu edhe ma se ne vjen dhe një të një sukses.
Që ato e përmenda se ishën një turnej që u mbajt në prizen për grumoshat U14 në të dyja konkurencat e kvashat. Rezultatet kënë një me që lëmë për me dëshiru, a prapë se prapë dhe që ka meshkujt janë mundu, nuk kanë pësu, kështu, nuk janë demolu nëse më i me thonë. E prandaj besoj që duke di që kanë shumë edhe komuniteti basketbolit ka një farë dashnije të madhe me ofrimin e kushteve, sigurisht që rezultatet kishin me qenë pak më të mira dhe me kriju, se shumë shpesh po ndodh deri në një mosh, për shkak deri tek junior, po flas edhe vet personalisht deri tek junior, ti mendon se kemi buletar, po kur del senior, kur të provon të paktën një ndeshje ose keni trening, kom pas rastin me Valentin Spaç, nëse të mund azemin atku, më pas në trening, e shet tani ku është dallimi. Siç e thatë ti, nëse marrin në rajon, mesatarisht më merr mendja një basketbollist i një gjeneratë caktuar, ti bën deri në 50 lojë në vit. E këtu unë mendoj që deri në 15 minimum edhe hajde po vjen ai turnir ose luajnë ata diçka në shkollë. Dhe kjo që është thati lojt e bujnë në nxjerrën dhe lojtarin. Pa të jemi sinqert se për këtë gjeneratëve të reja ne kemi një far sistemi të gore me kur kena bukur shumë lojt. Po ekipet nuk janë çaq shumë kualitative. Domethënë ose mund me shon një ekip apo dy ekip që përforcohen apo merren prej shkollave tjera dhe bëhen një ekip e mirë dhe ai vazhdon çështën me dytë dominon. Domethënë që kjo është ajo që pakës kemi tu problem çalime. Unë mendoj që sistemi koncepti i kësaj gara do krejtësisht më ndryshu. Sa i përket këto prizen që ka qenë sipas informatave të mia repstacionet cilët kanë qenë të meshkujt po flas, kanë qenë jo që shkanë qenë në Bulgari. Domethënë ata i kanë ndryshu vetë forma. Domethënë i kanë testuar edhe lojtar tjerë që mundën më kom pjesë e kombëtares, do më foli për Romun, apo për Bulgarë dhe Macedon. Do me thonë, këto është tek na u konë një. Edhe si pas, praf si pas, si formotëve të mija, kombëtarja jonë kam pas vetëm një stërvitje. Kjo është nuk zhvillatë. Do me thonë, në duhet me pas sa më shumë stërvitje, sa më shumë lojnë me zveti, po te ke fundin e të bëhet edhe një ekip e koptarës në për kategoritu 14, që ata pakas shumë me njoftu një tjetër ma shumë me pas tërvitjes bashku për një qëllim, që me pas në tarë më një koptarës. Koptarë njëse, pi që asoj mushe bëse që veç fillohet më... Veç janë njës, 14, 16, më 18, s'kom që a flasë. Burë, ata du të me lutë dhe në ekipë parë. Në ekipë parë, e në të s'ka. Edhe, ajo që kam interesan e di që kam informacione po tash është në pjesë të zhvillimit si projekt, diçka që ka qenë dikur në kohën e Jugosllavisë, liga e shkollave që ka ditë me prodhu shumë basketbollist, domethënë ka sigurisht disa që dinë me lujt, po thjesht nuk mundi me kap hapin ndoshta me trening edhe me sana, ose thjesht ose kanë mujt me pa trenerat, është edhe kjo një metodë e mirë, edhe liga në shkollë, edhe fillore edhe të mesme me bo një ligë, jo me lujt me një turner, po me pas një, si me thonë, bashkërëndim edhe të orarit, për shumë se ka lojtar që lun në ekip, po nështë asë mund me lujt për shkollën, po me bo, është e mund që me bo një orar që mu zhvillu edhe që kjo është edhe një numër. Çdo iniciativ që është për të mirë edhe të armën e basketbolit, po folja, apo handbolit, volejbolit, cilë do sport, është e mirë, mirë sa ardhë është. Me thonë edhe Liga e Shkollet, do me thonë, një kësish ne kontribuojnë për shkolla, se këta lojtarët janë veç në për klube tonë, edhe shkolla një kësish kontribuojnë për neve, se për shak që unë e kisha bërë një të sistem edhe për të kalëzit drejtë si që është në Amerikë. Shkollat me garu, mund është me marë në emër klubeve, dhe me thënë ti fërsirat edhe qaj është të vjenë dhe të suksesi masane dhe e mira e mësmirës është del një lojtar i mirë. Po, të këqyrim. Edhe pëndalim edhe pak të kjo trejra treshe që është bëhë tash një këgja loje basketbolit që pësulman edhe basketbolit në mandë, nëse me thënë kështu njëtë pëndodhë edhe me sportin e padelit, besoj edhe ai tenisit që është me xham, është duke e sulmu tenisin kogja se shumë. Jemi duke marrë pjesë në një garë në Qipro me të dyja konkurrencat, biletash për mdo këtë jemi duke zhvillu disa pej garave, me gjithatë Kosova të këmashkujt po flas e ka nisur me humbje ndaj këmëtarës e Andorës, cilë është këj komend duke ditur që Andorra është një ishull i vogël edhe... Nuk është, që... ju atë e një zakonisht mirë. Kanë basketbolin e mirë, atë kanë marë pjesë, ekipa Andorës kanë marë pjesë në Superligën. Në nësë është për më befasu. Ja. Sepse pjesë e listët jenë letartë Superligës, pjesë e
ekipës së Kosovës janë disa lojtarë që luajnë Super League, domethënë. Luajnë Super League, por nuk kanë çfarë minutash, minutash të mëdha që mundësh ti me llogarit. Me llogarit nat kompeticion që është 3-3. Unë për shembull nuk kam adhuruar si flakti asaj gare. Është një lojë më specifike, është ndryshe, është rregulla ndryshe, është aktive, halosje bogate, ai vjen ko ashtu. Vjen ko, domethënë është diçka që nuk e pëlqen fort. Unë po sidoqoftë atë nuk duhet më ashtu për të malle se djemt janë diazakonisht mirë. I kom pa edhe para nisjes në them kanë pas një stërvitje në lagjë Marigon. Edhe i kom pa diazakonisht janë të mirë, djemt janë shumë të mirë. Po neve na mungon ajo që folim edhe para se më nisë misioni gjatësia. Na e kena edhe për trajra tre është trajra, shumë. Tre është sa do kodo. Pa i pas dy të gjatë në... Ja, ta janë gjatësis një 96, 98... Po është Arber Sinani, Pepa, i Kushe dhe Jakupi, që paravërsisht edhe... Paravërsisht janë gjatësis njëjtë, ata janë krejtë, unë për të garantoj që janë dore, cilë do ekip tjetër ka pas e të list, ka 2-5, 2-10, po, po, është shumë edhe një play, qështë që është. Shumë rëndësishme në trajnë atërash, pësojmë që bekim so më shumë nështë edhe me kësi biseda, intervista me ndimu në ato tonën që ka muim për zhvillimin e basketbol, një luj që dojmë krejt. Falimderit shumë për kohën, ishte shumë knatësi me të pasë dhe prapë dhëtë bisedojmë kërë të kemi temat basketbol. Falimderit, unë mënoj që ju e një promotori maj madhë, jonë që si jep një apsiz më të madhe dhe lojtare vendorë. Edhe me shty ma sa ma shumë në për klubet edhe kryetar të klubet apo drejtor sportiv të klubeve, diqysh edhe jo mi promovua dhe mi shty ma shumë që mi jep pak ma shumë litarë vendorë për parësit. Pa tjetër, kur t'i ftoj kryetarë të klubeve, këmi njërësit ka pak, këmi njërësit. Falënderit shumë, ishim me Bekim Magjunin, falni, biseduam për basketbolin edhe për gjithë shka se i përket kësë lojë dhe si do mësë listës komtarës e Kosovës që shumë shpejt do t'i zhvilloj dy ndeshjet, në fakt do t'a kjetë dy kundështarë Danimarkën dhe Zvicrën në kuadrë të parakualifikime për Euro 2025. Pak muzikë dhe rikëthejmë i sërish në Sporton.